Gjykata rrethi gjyqësor Durrës do të vazhdojë të qëndrojë mbyllur. Më herët ky institucion kishte njoftuar pezullimin e veprimtarisë së shërbimeve gjyqësore deri në datën 16 nëntor. Por duke qenë se gjatë kësaj periudhe ka pasur raste të shtuara të punonjësve që kanë shfaqur simptoma të infektimit nga COVID-19, këshillimi i gjykatës, bazuar në legjislacionin përkatës, ka vendosur që deri në datën 20 nëntor do të vazhdojë të qëndrojë në fuqi vendimi i marrë më përpara, ku me përjashtim të çështjeve me karakter urgjent, do të qëndrojnë të pezulluara veprimtaria dhe shërbimet gjyqësore për qytetarët.